SB i akuzuar për vjedhje të shërbimeve të energjisë elektrike nuk është paraqitur në gjykatën e Prishtinës për t'u përballur me akuzat që rëndojnë mbi të. SB po akuzohet se ka dëmtuar kompaninë KEC në vlerë prej 193 euro. Sipas gjyqtarit të rastit, nga fletkthesa të akuzuarit ka rezultuar se adresa është jo e saktë. Në mungesë të akuzuarit, gjykimi për këtë rast nuk ka mundur të vazhdojë. Konstatohet se prezent në këtë seancë është prokurori i shtetit Rahim Podgorica, ndërsa Mungani Pandeu për të cilin nga fletkthesa e dorëzuar gjykatës rezulton se adresa e të njëjtit është jo e saktë, ashtu mungojnë përfaqësuesit e të dëmtuarës KEC, të cilët kanë pranuar në mënyrë të rregullt ftesën për seancë, mirëpo nuk janë paraqitur mungesë se nuk e kanë arsyetuar. Konstatohet se nuk janë plotësuar kushtet ligjore për mbajtjen e kësaj seance, ndërsa për të Pandeurën do ndërmerren veprimet e nevojshme ligjore për të siguruar prezencën e tij në seancë. SB akuzohet se me 27 shkurt 2024 ka bërë një lidhje të energjisë elektrike pa kaluar në njësorin matës. Prokuroria pretendon se SB ka dëmtuar KEC në vlerë prej 193 euro. Akt akuza për këtë rast është ngritur më 14/08/2024.